Ky adoleshent indian rriti flokët në 1-2 metra. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një adoleshent indian I cili nuk ka I ka prerë kur flokët në jetën e ti, vendosi rekordin botëror Guinness kur flokët ju matën 1-2 metra të gjallë. 15 vjeçarit si Dakdeb Singh Chahal ju dha rekordi për flokët më të gjatë në një adoleshent mashkull nga Guinness World Records. Chahal tha se flokët e ti janë një simbol I besimit të ti sikh. Feja u bën thirrje I thtarve të saj që t'i rrisin flokët e tyre gjatë, duke I konsideruar ato si një dhuratë nga Zoti. Adoleshenti tha se flokët e ti zakonisht lidhen në një topuz dhe mbulohen me një dastar ose çallën tradicionale.